Lidhur me një exit poll të pretenduar nga gënjeshtari i gatshëm, Baton Stanishiqi është gënjeshtari i gatshëm, që s'bëri asgjë tjetër veçse, pa bërë asnjë exit poll, lexoi apo konvertoi në poll memorandumin e Kuçit. I them Edi Ramës se me pilula të tilla do mbetesh shumë shpejt për një kohë të gjatë, të gjatë pa gjumë. Janë realisht orët e fundit të tij në pushtet. Prandaj mos përdor gënjeshtarë të gatshëm, papagaj, të cilët janë të aftë të deklarojnë çdo gjë kundrejt pagesave.